Pasha zotin. Ja, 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 s'janë pa, jo, jo, nuk janë pa palumta, hajde. Prit, prit, se i drejtohem, o burri jem, kudo që je, kudo që jeton, çonin kom, kudo që jeton, që ti mu më siguron të mira dhe të ardhura materiale, s'punoj kurrë. A je e lumtur nëse rri në shpi? Shumë, shumë, jam shumë e lumtur nëse rri në shpi. Atëherë, vetëm pak, Atëherë, do para për të personin qëtu. A? Po du e personin, po du personin që më siguron një jetë të rehatshme. A ja siguron lumturinë ti atij personi? Po ja dhuroj lumturinë e tënë botës atij, fëmijëve të mi dhe kujtdo që kam përreth. Jalla, jalla bre Ariol nga. Se za pa ty, e fukara. E fukara. Faleminderit, faleminderit. Mos jepni bre kësi mesazhesh. Në qoftë se kjo e man fjalën. Po, i sekond. Jam kanë në një raport, po i referohem vetes, se me kanë Melinda, thot, ju lutem, mos hyni në temat personale. Kom jetu, shiko, atëherë kom dëshiru shumë Mirlinda me kanë. Po. Mirlinda me kanë, këtu kish thanë, ju lutem, mos hyni shumë në temat tuaja personale. Libret të që mendimin dhe në fund. Ama këta janë Tomi e Për Sidomos për që të... Hajde, vazhdo, je kom në relacion që tu ke ngel, sa ja s'van, po. Në relacionin me babën e fmive, baba i fmive ka qenë që ti rri në shpi, unë ti siguroj tona. Po. Dhe erdhi një moment që i kisha të tona, i kisha të tona, por dosha se i kisha dhe fmit, po sot në këtë moment, me këto mend, me këtë vetëdije, o e kisha shiju jetën, bre, o.